Princesa është qemritan. A prish plonët, falë leo, se pyetës më le më përqij. A prish plonët qeverisë, zbatimi rekomandimeve të Komisionit Vendikut, ajo, po ato nuk di më do përgjigje. Po, për atë sa e kam lexuar në opinionin, o tu bazu normale në reputacionin e Komisionit, ato janë çështje që duhet me u adresu, domethënë, qoftë çështja e zgjedhjes drejtorit, sepse aktualisht zgjedhja e drejtorit e bën shumica parlamentare, përkatësisht shumica qeverisë vendi, dhe kjo është problem. Mbikëqyrja, domethënë, e drejtorit. Kompetencat e egzageruara, biletuar një vend ishte edhe formulimi që drejtori miraton oktën ligjore, domethënë, s'është më shumë oktën ligjore në individ. Individi nxjerr vendime, domethënë, po nuk... Jo, rregullore të mërëshme bëhen. Po jo drejtori. Rregullore nuk i bëhen individi, domethënë. Po jo individi, jo. Sigurisht, jo, drejtori. Ato ke tekstualisht në ligj, domethënë, fleste për oktët nën ligjore që i miraton drejtori. Domethënë, tjetër, problemi që e ngrit po ashtu komisioni është shkarkimi i drejtorit. Momentin kur shkarkimi i drejtorit të tillë është as i lehtë nga ona politikës, normal që ai mundet shumë lehtë më instrumentalizu. Domthonë, pastaj kur dalim te pjesa arbitraritetit edhe cënimi i drejtave të njerëzit, domthonë absolutisht duhet me qenë qartë, domthonë si përzgjidhen viktimat e verifikimit të pasurisë. Pra, eksakt. E ka qenë, nëse mund ky drejtori i komisioni ka qenë eksplicit në rekomandim. Ju kanë hapni personi këtë kompetencë. Ky ka vlerësuar. Po, ky drejtori mundet me hyrë gjerë me dalë kam zgjidhje me komisionin. Jo, mi po shtia. Jo, ose dërgoja dërgon vetit një email anonim. Jo, ata kthyen ti. Ose dërgon vetit një email anonim që filoni e ka pas, po komisioni ka dhënë rekomandime të qarta ose përdor tarimin e rastisë ose verifikim sistematik të rregullt të gjithëve ose për zgjidh kategoritë caktuar të zyrtarëve. Do njerëzit të që punojnë në simulacionin. Ajo është autoriteti, drejtori është autoriteti. Gati për punduar, domethënë. Ka probleme, domethënë, pikërisht edhe me afatet kohore. Ka probleme me definimin e palëve të treta. Mund është me konfisku pasurinë e personit me cilin një person X bashkjeton, domethënë, nuk ka kur farë marrëdhënie kontraktuale as interesa ekonomike me njëri tjetrin. E gjona të tilla, domethënë, janë krejt implikime dhe është edhe për këto krejt ka dhonë rekomandime dhe më honë Komisioni i Venedikut. Ajo që kanë atakon njëre si publiku është me insistu që gjitha rekomandimet profesionale të Komisioni të Venedikut me u përfshi në ligjë, e a do tjetë efektiv atë, betet më po dhe thashtë fillim, kjo përshqit e mlaj nuk i kopë, kjo bizneset e pasurume milionin e partë të Berlusconit dhe më honë nuk i kopë, edhe unë mendoj që kjo nuk është zgjidhje finale, zgjidhjen për veti, nëse të kujtohet, në 2019, në fushat zgjedhore, që ja kom bërë pyetjen edhe propozimit kryeministit që ka propozu VV Albin Kurti, edhe kryeministin që ka propozu Lidukea Zonin Osmani, ka qenë pse nuk e ndryshoni ligjin edhe me marë emrimin e kryeprokurorit me bërë kryeministri, edhe mbaj përgjithsi. Se për ndryshe, edhe, domethënë, e mbajnë përgjegjës qeverinë për mos luftimin ose luftimin e korrupsionit, në anën tjetër nuk ja lëmë asnjë instrument në dorë të tij, edhe kjo është problematikë.